Jo, nuk jam marrë menja si me kem të pi kafe. Ashtë personi vetëm që poja lashë si kujtës dhe me thonë. Shumë pak e njohin për ftyrë, po sa t'i dalin emni, pup, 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 pup. Qa? Që gjyqje e filmova se hera parë që i qeshë, se zakonisht është serios që. Ju nuk jam marrë menja si me kem të pi kafe. Ashtë personi vetëm që poja lashë si kujtës dhe me thonë. Shumë pak e njohin për ftyrë, po sa t'i dalin emni, pup, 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 pup. Qa? Që gjyqje e filmova se hera parë që i qeshë, se zakonisht është serios që. Po, sa t'i dalin emni, pup, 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 pup. Qa? Që gjyqje e filmova se hera parë që i qeshë, se zakonisht është serios që.